Teatri Operës dhe Baletit tashmë është bërë pjesë zyrtare e Opera Europës. Në këtë network janë të përfshirë 171 kompani teatrore nga 43 vende të botës. Drejtoria e Teatrit të Operës dhe Baletit, Zana Çela, pranon se tashmë kjo ëndër është realitet dhe këtë e lidh me vlerat e teatrit tonë ndër vite. Ka emrin Opera Europa, po tashmë është shtrirë dhe në Amerikë, në Kanada, pra dhe edhe disa nga shtetet dhe kompanitë operistike të këtyre vendeve të tjera, jo europiane, kanë filluar të antarsohen dhe të bëjnë pjesë. Kështu që ishte vërtet një gëzim i madh që edhe ne, më së fundi, ëndrën tonë e bëm realitet, është vërtet ëndrët. Janë artistët, ato që ne na dhanë, si me thënë, sigurin për të punuar, për të bashkuar me këtë organizatë kaq të fuqishme. Një ndër pikë synimet e Opera Europës është rritja audiencave. Pikrisht duke i vënë në lidhje, në bashkëveprim, në bashkëpunim, në bashkëprodhim teatrot operistik. Në momentin kur të gjithë teatrot operistik fillojnë të shikojnë njëri tjetrin si partner për të bashkëprodhuar dhe për të bashkëpunuar dhe për të bashkëprodhuar, sigurisht ato rrisin shanset audiencës të tyre. Pra, prodhimet e tyre bëhen me njerë prodhime ndërkombëtare, sepse në momentin kur tre teatre operistik për shumull punojnë për një titull operistik, kjo do të thotë që ky titull do të transferohet edhe në shtetet përkatëse, nuk do qëndroj vetëm brenda kufive të një vendi, po do të udhtoj dhe në 2-3 e kështu me radhë shtete të tjera. Si pasoj rritet audienca. Në momentin që rritet audienca, do të thotë ti si teatr ke shanset më dha për të rritur burimet e tua financiare. Drejtoria Zana Çela thot se një ndër pikat e forta është rritja e nivelit artistik, pasi çdo ofertë kërkon standarde të larta europiane, por ajo pranon se është entuziaste nga artistët e këtij institucioni. Nuk mjafton vetëm një kontratë e firmosur nga drejtori, por duhet që ato, kur të vinë këtu, mbasi të çekojnë nivelin ton artistik, në të gjitha nivelet, të orkestrës, të korit, të baletit, të solistëve, ato të gjenë realisht partner për prodhimet e tyre artistike. Për ndryshe, kjo kontratë bëhet nul. Synimi i Operës Shqiptare sipas Çelës është që koproduksioni i parë të realizohet brenda vitit 2018. Jemi të futur jo thjesht në listat e teatrove operistik, po në listat e partneritetit, që do të thotë konkretisht për vitet në vazhdim, pra nuk flitet për 2017-ën që ne të kemi koproduksione, por 2018-ën e në vazhdim, ne sigurisht do të futemi në koproduksion me teatrot e tjerë operistik. Gjë e cila do të bëj që të qarkullojmë vlerat artistike, që është kryesorja, që do të thotë kryesit tanë të qarkullojnë idetë tyre në teatrot e tjerë operistik, interpretët tanë po kështu të qarkullojnë interpretimin në vlerat e tyre interpretative në teatrot e tjerë në përmjet këti koproduksionit. Në faqin zyrtare të Opera Europës, tashmë institucioni Operës dhe Baletit Shqiptar ka hapësirën e vetë ku shpalos historikun dhe produksionet aktuale.